Лезер е мотро. Këtu prani e madhe është e nënës shqiptare. Prani e madhe është e prindve. Nëna e prind janë rreshtuar pran bive të tyre misionar, sepse ato rrisin misionarët vazhdusët e misioneve të breza. Prandaj unë jam shumë krenar se sa aktivitet dhe angazhim bën nëna shqiptare. Të doja që përshëndes duke filluar që nga prespa, Ohri, Struga, Krusheva, Manastiri e Dolneni, Kërçova, Gostivari e Tetova, Qashka, Elikova, Kumanova, Esaraj. Edhe një përshëndetje ashtë fort për një koqire, për një koqire dhe mirë pritësit e shkupit të vjetër. Unë para jush këmarë të ndajmë gëzimin e përbashkët familjarë, që tokë së bashku kemi qëndruar dhe do të qëndrojmë edhe në fitoren e ardhshme të Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse kjo është fitore që u garanton brezave që vinë, po edhe ata që jetojmë tani një të ardhme të sigurt e të lumtur në të gjitha drejtimet, që nga fushat e kulturës e barazisë kombëtare deri tek barazia ekonomike. Unë para jush dua të drejtohem kombit shqiptar në Maqedoni, sepse ju jeni fronti i vetëm, ju jeni fronti i vetëm i idealizmëve dhe misionarve, idealizmëve të mëdhej që shpjeni për para, idealit të mëdha të çështjes kombëtare shqiptare. Dihet që rrugët e marra e të mira, dihet që rrugët e trasuara gjuhen e sulmohen, por ama rrugën në për të cilën ne kemi ecur nuk kanë gjuajtur vetëm me gur, por kanë gjuajtur me shkrepa e me therra, për të penguar dhe denigruar një forcë kapitale, një forcë të vetme të shqiptarëve të Maqedonisë, forcë e organizuar, forcë e ideuar, forcë e përgatitur në të gjitha drejtimet për drejtu dhe për të marrë përgjegjësi për të ardhmen tonë të përbashkët. Para ma, unë në emër të jush gjithë dhe këtu u them të gjitha tyre që kanë shkrepur gjithçka të zezë bine, që kanë shkrepur shkrepa për të parandaluar rrugën tonë, ju them që idealet tona janë idealet të forta që shkrepin nga qielli i kaltër dhe dërmojnë çdo shkrep, djegin çdo therr që u del për para, sepse këto janë amanetet e të parëve tanë. Ky është bekimi nënave që na ka bërë prej në djegë, që të mos dorëzohemi pavarësisht vështërsive, guximi të mos na humbë para tradhtive. Prandaj ne dërmojmë shkrepa e tradhti për para qëllimeve tona të larta, për para qëllimeve dhe ardhëmërisë tonë të sigurt, dhe kjo ardhëmëri e sigurt ndërtohet me këto breza që janë rritë, me këto breza të edukuar e të motivuar. Ndodhemi për para
situatave që duhet marrë vendime të rëndësishme. Ne të gjithë po vëshkojmë, ne të gjithë po shohim përplasje e fort civilizimesh, përplasje e fort idesh e ideologjisë, e ideologji nga më të ndryshme. Ne jemi brezi, ne jemi fronti, që për moto kemi thënjën e lartë filozofike të rilindasit tonë, të shpirti të rilindjes sonë kombëtare në infrashni, djeli lindë në Perëndim. Rruga jonë euroatlantike nuk duhet penguar, nuk duhet ndalur, sepse është rrugë e cila siguron dhe forcon lirinë tonë të fituar, siguron dhe forcon ekonominë tonë të re të filluar, sepse këtu është e ardhmja, këtu është qëllimi dhe pritjet e njerëzve të cilët ne na kanë mbështetur për gati 15 vite më radhë. Prandaj, rruga jonë e vetme është rruga euroatlantike dhe jo rrugë të tjera që përpiqen të trasojnë rrugë euroaziatike. Ne një herë për gjithmonë në ato rrugë jemi përshëndetur dhe mund vetëm e vetëm edhe më me forcë të punojmë, të vazhdojmë në jetësimin e materializimin e plot të këtyre qëllimeve dhe të këtyre pritjeve të mëdha që me vend i ka kombi shqiptar, jo vetëm Maqedoni, por si tërsi. Dhe leta dinë të gjitha ta që kanë do një hezitim, leta dinë të gjitha ta që kanë do një dilemë, se ne nuk ndryshojmë dhe shumë fort mund të përplasen me ne, qofshin ata forca vendore, qofshin ata forca rajonale apo majore. Sepse ky ka qenë qëllimi ynë, ky është vendim i pakontestueshëm i tërësisë së Bashkimit Demokratik për Integrim.